Credence Online. Si të kryej një pagesë fature elektronike brenda bankës. Hyni në Credence Online duke u identifikuar përmes kodit tuaj PIN, fingerprint ose Face ID. Klikoni fillimisht tek ikona e profilit. Më pas menun zgjidhni klientin. Në vazhdim do t'ju shfaqen të gjithë klientët që keni të lidhur në Credence Online. Klikoni mbi klientin nga do të kryeni pagesën. Në vijim klikoni tek menut e shpejta në faqen kryesore Xhirim brenda bankës ose në menun poshtë Transfero para. Zgjidhni llojin e transfertës brenda bankës. Zgjidhni llogarinë tuaj nga e cila do të kryhet pagesa. Klikoni një herë të vetme. Aktivizoni me një klikim kutizën Pagesë fature elektronike. Shtypni skano kodin QR dhe mjafton të drejtoni kamerën e telefonit te kodi QR i faturës. Të gjitha të dhënat e fushave plotësohen automatikisht nga sistemi, përveç numrit të faturës, të cilin duhet ta plotësoni manualisht sipas formatit të duhur. Në qoftë se fatura nuk ka në fund vitin, të shtohet manualisht. Tek arsyeja e transaksionit në fushën për shkrimi, përveç NIPT-it që ju shfaqet automatikisht, mund të shtoni informacion shtesë. Klikoni dërgo. Më pas konfirmoni të dhënat e transfertës. Autorizojeni duke vendosur PIN-in tuaj ose përmes Face ID. Transferta juaj u krye me sukses. Printoni mandatin tek eksportoni të dhënat. Tek gjendja e veprimit online, vështroni statusin e transfertës ose riprintoni mandatin. Credence Online, personalisht për ty.